pozitive të presidentit Këshillit Evropian Donald Tusk për Shqipërinë në prag të ditës madhe që është 18 tetori për çelin apo jo të negociatave. Tusk shprehet se do të jepet shansi Shqipërisë që të mos ndahet edhe nga Maqedonia e Veriut. Në fakt është kjo arsyeja kryesore apo mund të ishte një përgjigje pozitive edhe pak të fundit? Pari mendoj që dhe kam menduar shumë më përpara sa të jem të studio që Shqipëria e meriton të ketë një marrëdhënie më të afërt me Europën sepse e ka kërkuar, e ka dëshuar dhe Europa e ka munguar. Nuk jam shumë i sigurt sa e meriton klasa politike integrimin e Shqipërisë në Europë, por populli shqiptar e meriton dhe hapja negociatave do ishte përmbushje pjesme e një andre të vjetër shkullore le të themi shqiptarëve. Sigurisht që gjeopolitika ka pjesën e vetë, sepse kur vendoset për Ballkanin, merret parasysh historia e Ballkanit, influencat e reja, ndikimi rus, ndikimi neotoman, kështu që aksi Berlin-Paris, më tepër zonja Merkel, është e ndjeshme kur merr vendime të tilla. Kjo është një arsye. Unë nuk mendoj që qeveria ka përmbushur kushtet që Shqipëria të jetë një vend që i hapen negociata. Shqipëria është në krizë të plotë, në sistemi politik ka rënë, ka pësuar shkarje dhe skustimet më la, opozita është jashti, nuk shohim asnjë përpjekje për dialog, herë pas herë flitet për marveshje, po çfarë është një marveshje? Marveshje është gjithmonë diçka në kurriz dhe shtetit ligjor. Palet referenzë duhet kënë kushtetutën dhe shtetin ligjor, respektimin dhe zbatimin e ligjit. Kjo nuk po ndodhë. Unë kam edhe një lexim tjetër. Hapje negociatave nëse ndodhë, pse? Sepse ato kanë parë që Shqipëria është një shtet gati kaotik në shpikpami. Ka një marrëdhënie të fortë të politikës me krimin. Kjo e kemi parë, kemi qenë gjithë se kemi jetuar në këtë vend dëshmitar, projekti politik i kanabizimit Shqipërisë. Krimi që Shqipëria eksporton në Europë. Mafia shqiptare që është një nga me gjakatarët. Atëherë pse? Hapja negociatave do të ta marrësh Shqipërinë më afër, ta marrësh në kontroll dhe ta ndikosh klasën politike dhe të ndikosh që të ketë një purifikim dhe një përmirësim të standardit institucional në këtë vend. Unë në këtë prizë më shoh mundësin hipotetike të hapjes së negociatave. Sa është pjesë e Shqipërisë dhe sa është kjo një përplasje mes dy rrymave brenda Bashkimit Evropian, ose rrymës që vazhdon të ketë frymën ekspansioniste të quajmë kështu të Bashkimit Evropian, pra të një zgjerimi dhe fuqizimi dhe se rrymën që kërkon një tërheqje, një frenim. Se fundi po flasim për një çelje të negociatave, pra një nisje të negociatave. Këtu janë të ndarë, disa shtete do thonë po, disa shtete do thonë jo. Po çdo të thonë nuk duam të nisim negociatat me Shqipërinë. Për hir të vërtetës, Europa viteve të fundit nuk është ajo Europa iluzioneve tona, apo Europa e librave që ne e utopive me cilë ne jemi rritur në këto tre dekada liri dhe demokraci në Shqipëri. Është një Europë e cila gjithnjë më tepër po bie në prehrin e populizmit dhe të krizave ekonomike të pasigurisë dhe venja gishtit tek ai që përbën me frikë tek i ndryshmi tek i huaj. Sidomos në raport me emigrantët. Shohim që rruga e tretë, rruga e multikulturalizmit ka marrë goditë të mëlla bri kudo në Europën perëndimore, duke u dhënë shkasë që të rriten partitë ksenofobe dhe partitë me karakter të fortë nacionalist. Atë por fatmirësisht ende ka Europa lider lungjimirand si Merkel apo si Macron, të cilët e duan Europën e përfaqësojnë atë dhe e kuptojnë logjikën e zhvillimit të Europës. Në këtë kontekst, ata dinë që Ballkani ka qenë një pritë historike për andrallat që ka patur Europa, edhe gjithashtu një fuqi baruti siç e quajnë ndikur gjermanët në Kongresin e Berlinit që mund të shpërthejë mund ta destabilizojë Europën. Edhe për fat keq, luftat ballkanike të vjetra dhe të reja e kanë vërtetuar këtë tezë që është hedhur prej kohësh. Kështu që në këtë aspekt Gjermania dhe Franca, që janë lokomotiva, por edhe vendet të tjera, e kuptojnë që procesi i zgjerimit është edhe një proces i stabilitetit të Europës. Mendoj që kjo rrymë, për momentin, mendoj që do të triumfoj për balë këti krahu që është krahu ksenofob dhe krahu që kërkon rrujtjen me çdo kusht, le të themi, të status quo-s, për ta përdorë brenda
shoqërive të tyre për fushata elektorale ose për pozita elektorale, duke thënë që nuk e duam zgjerimin, nuk e duam Ballkanin e tjera të tjera teza që ne i njohim. Shohim pak zhvillimet brenda opozitës, në fakt duke u zgjeruar edhe tek aleatët takimi, nuk e di sa informacion keni për takimin e Ishmit, pra në Durrës mes aleatëve, ku ka munguar kryetaria e LSI-s, zonja Kryemadhi, gjithsesi opozita bashkë me aleatët kanë dalë me një platformë që do të paraqitet për të arritur në një qeveri tranzitore, që do t'i parapri zgjedhjeve të parakoshme. Zoti Gjikmarkaj, çka shihni ndryshe në këtë platformë që kërkohet apo në këtë angazhim të ri të aleatëve të opozitës? Ka një gjendje, një pritje, me sa shohun të kë qëndrimi opozitës. Le të themi që muajt e verës, muajt ku rrit gusht edhe vapa, nuk e stimulojnë frymën e protestës. Ato vetveti u shtron në aleatë të qeverisë në këtë rast, sepse njerëzit me drejt kërkojnë plazhin dhe qetësinë personale, por edhe zhvillimet ndërkombëtare, siç janë në këtë rast mundësia e hapjes negociatave, e ka vënë opozitën në kushte dhe në pozicion pritjeje, domthonë duke hulumtuar se ku mund ta gjejë veten në këtë proces, në këtë zhvillim të reja politike. Unë kam ndjekur udhëtimin, kuptohet, pikpamje mediatike dhe diskursin e liderit opozitës Lulzim Basha nga Brukseli, i cili u shpre dhe loboj, të pak nëse u besojmë atyre që a i tha, që Shqipërisë të hapen negociatat dhe të hapen me disa kushte. Cila do t'jen këto kushte? Unë mendoj që opozita ka interes të përdorë maksimalisht gjithë fuqinë e vetë të ndikimit, sidomos në Bundestag në Gjerman, tek CDU ose tek partitë e tjera ku jetën fjala, që pikrisht vendimarrësi kryesor që Gjermania të ndikojë dhe të përfshihet në krizën shqiptare për mundësinë hipotetike të përsëritjes së zgjedhjeve, qoftë ose kushtet e padeklaruara në kushtet që mund të vijnë në Shqipëri për hapjen e negociatave, të ketë zgjedhje të reja lokale dhe politike në pranverë ose në vjeshtën që vjen. Përsa i përket zhvillimeve të brendshme, kuptohet 30 qershori ka qenë një goditje për të dy palët, në shkuptim për të dy palët, një goditje e madhe për Edi Ramën, sepse nuk arrit ta mobilizoj shoqërinë që ta ndiqte nga pas na ditë votimesh, do të thënë pat vetëm një pjesëmarrje 15%, mendoj që aty është dhe administrata, është edhe joshja, është edhe presioni, janë format që këto ekzistojnë në Shqipëri, pra pat një braktisje themelore nga shoqëria. Është një lider fitimtar, i cili posedon 100% pushtetin lokal, 100% pushtetin parlamentar, sepse opozita e re është një farë mënyrë pronë e tij, tenton të shkarkoj presidentin e Republikës, pra ka gjithë atributet mbretërore, por nuk ka popullin. Ndërsa opozita gjithashtu psoi një goditje, sepse pat paralajmëruar që 30 qershori nuk do të ndodhte, e pat quar së tepërmi retorikën e vetë ligjërimore politike, dhe në momentin e fundit ajo u tërhoq, o për mendimin tim dhe kam besuar atëherë dhe besoj tani që Lulzim Basha ndoshta nuk ka patur në kokë një mundësi reale për plasje ndërmjet shqiptarëve, u tërhoq, por gjithsesi tërheqja ka një kosto politike. Tani palet janë në pozicione përgjimit të njëra tjetrës dhe presin se çfarë do të ndodhë dhe si do të ndodhë 18 qershori. Pas kësaj, pasaj do ketë lëvizje zhvillime të reja, do të ketë presion, më besoj, për një dialog, për reformën zgjedhore, por edhe për çështje të tjera që i japin zgjidhjen ngërshit politik dhe krizës të cilën gjinë sot Shqipëria. Opozita thotë që po përgatit të platformë kombëtare për ndryshime kushtetuese, zgjedhore, pra është një spirale për ta zhvendosur përballje nga protestat, nga ajo përballje fizike në një përpjekje për të bërë një marrëveshje të re të politikës për rregulla të reja. Loje, mendoni që do të jetë thelbësore, radikale kjo platformë ndryshimesh që do të kërkojë opozita? Shiko, mendoj që opozita e provoi disa muaj me protesta të mëdha masive. Dhe ajo kuptoi një gjë, që me protestën, me forcën e sheshit, pjatës dhe protestës, është e pamundur për të arzuar Edi Ramën. Jo se opozita nuk ja dilë të kësaj,
dhe mund t'ja dilte, por rrugët që të çojnë tek rrëzimi me forcë, pastaj janë pa njohura, janë shtigje, ndoshta që kompromentojnë thelbin e demokracisë, por nga ana tjetër kuptoj që faktori ndërkombëtar nuk është tolerant ndaj një mundësie të tillë. Por gjithashtu ajo zbuloi gjithë tragjedinë e krizës shqiptare, domethënë dhe faktorizoi vetveten. Unë mendoj, e kam besuar atëherë dhe besoj tani që opozita ka bërë gjën e duhur duke braktisur pozicionin e saj për një opozite fasadë në parlament duke djegur mandatet dhe në këtë logjikë edhe duke marrë pjesë në zgjedhjet e 30 qershorit, sepse ekspozoi para gjithë Shqipërisë dhe opinionit ndërkombëtar ato probleme të mëdha që e mbajnë peng dhe e bëjnë banal sistemin demokratik shqiptar, që është shitblerja e votës, e kërcënimi për votën, joshja për votën, paraja për votën, të cilat në thelb ulin dinjitetin e njeriu, në momentin që ne përkëmbet vota dhe dinjiteti i qytetarit dhe vetë koncepti i demokracisë bie. Kështu që në këtë koncept ndryshimi i strategjisë mendoj që është gjëja e duhur dhe sidomos zëvendësimi i ligjërimit të pjacës me alternativa dhe ide konkrete, dhe mendoj që është rasti pas 30 vitesh, dhe sidomos pas kësaj krize, të flitet për ndryshime të forta të sistemit, ndryshime kushtetuese dhe ndryshime të tjera që ato i kanë propozuar në platformë. Shpresoj që ta kenë seriozisht dhe të rrini desë të tyre deri në fund. Po besoni që do dalim me propozime të forta në këtë drejtim? Unë mendoj që ndryshime që mendoj që opozita e ka të domosdoshme. Unë kam përdorur shpesh kohët e fundit që ato nuk patën mundësi të ndryshojnë Ediramën, të rrëzojnë Ediramën, por sepaku duhet të ndryshojnë vetveten. Opozita e ka themelore dhe punoj mbi vetveten, të ndryshoj vetveten, të ndryshoj dhe të prolloj ide mbi gjitha, të bëhet tërheqëse dhe të bëhet i joshse në përmjet figurave dhe njerëzve që ngjallin besim. Pra, të rindërtohet dhe të rithemelohet në një aspekt tjetër opozita. Gjithsesi ne kemi parë një opozitë denoncuese apo jo, zoti Gjokmarkaj, flas të goditjen që është bërë figurave që kanë qenë janë kryetar bashkisë, më i fundit është rasti kryetarit bashkisë Vallë të Dejës apo rasti Pietri. Sado rezultate nuk ka për nga ana e majorancës, e cila nuk shprehet, nuk prononcohet, nuk ka si formë reflektive për këta kandidat, por gjithsesi ne shohim një opozitë reflektuese. Pjesën e denoncimit Partia Demokratike e kam thënë lëmbrem në Real Story që e ka bërë në mënyrë brillante. Ka denoncuar pa fund. Mirë po shohim që vetëm denoncimi nuk mjafton. Por është një lëndë e mjaftueshme, e bollshme, do të thoja unë, për t'i dhënë mundësi shoqërisë të gjykojë dhe të reflektojë për gjithë sa ndodh. Sepse në momentin që ti denoncon me forcë konsciencionet, një rrugë që e ka kilometrin 20 milion euro, ndër shembjen e teatrit kombëtar, kullat, plot gjërat e tjera që ndodhin në këtë vend, kanabizimi që ka qenë më përpara për të mbërritur tek dekriminalizimi. Këto janë shërbime që i bën sistemi politik, por mbi gjitha i bëhen shoqërisë dhe shkojnë në farë mënyrë në interesin e qytetarit. Dhe platforma e komunikimit që ka zgjedhur kryeministri heshtin dhe snobimin për mua është përbuzje ndaj interesave qytetarëve dhe ndaj të vërtetës, sepse në momentin që ti ke një kryetar bashkie të qytetit më të madh pas Tiranës që është duhur të shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nuk prononcohet asnjëherë, ke një kandidat të qytetit kryebashkiaku i Shkodrës që është qyteti më i madh i metropolit i Veriut me probleme të mëdha me ligjin për dekriminalizim dhe ti nuk prononcohesh, ke dy të tjerë në proces me të njëjtën histori. Unë e gjykoj si papërgjithshmëri totale faktin që ai preferon të hesht dhe të mos jap kurrë një koment për këtë, me idenë që do flas prokuroria, po ne e dim se prokuroria është në ndikim të madh politik dhe shumë prej këtyre kanë sigurinë që shkojnë në prokurori për të intervistuar dhe jo për të marrë në pyetje. Krahas politikës, po edhe brenda politikës, si i shikoni edhe zhvillimet ekonomike të vendit? Kemi një qeveri e cila është shumë investuar këtë herë në financime publike në forma të ndryshme, të cilat kanë hapur debat, po ideja ka qenë që pas një futjeje të këtyre investimeve do të kemi një ndezje të motorëve të ekonomisë, me rrugë, me ide për aeroporte, me zhvillime qendrash të qyteteve, të gjitha këto dhe të ndjekura nga skandale, nga polemika, nga paditë organeve shtetërore. Nuk duhet më hoj punën që janë bërë, sepse
është vërtet rilindja urbane ka bërë disa punë në Shqipëri, por nuk jam i sigurt për produktin që kjo ndërhyrje ka dhënë dhe për kostot ekonomike në real apo janë të abuzuara, dhe sa është përfitimi atyre që janë marrë me këto projekte. Akuza ka shumë dhe ne dim Shqipëria akuzohet lehtë, por edhe një problem estetik që kjo rilindja urbane ma ka krijuar mua në perceptimin tim. Të gjitha sheshet e Shqipërisë janë bërë njësoj dhe duken si koka ushtarit të qethura. Praktikisht me të njëjtat pllaka, si përmeti, si lezha, është e njëjta gjë kudo, duke humbur një farë mënyrë identitetin e qyteteve. Pastaj në ekonominë, nuk e di se si mund të shërohet ekonomia nëse kostot e një rruge që mund të kushtojë 50 milion euro shkojnë në 300 milion euro dhe një kilometër jepet për 20 milion euro, që është një kosto që nuk besoj të ekzistojë në asnjë vend të botës. Edhe Amerika dhe Gjermania, që janë vende të zhvilluara, maksimumi kanë me 4 milion ose 5 milion. Kështu që ekonomia do shërojë me një luftë e fortë antikorrupsion dhe me një shpërndarje të drejtë të këtyre taksave tona, që tila shkojnë në duart e 3-4 veteve, duke krijuar termin e famshëm që ne njohim të oligarkëve. Në fakt Shqipëria është bërë pasuri e 5-6 personave dhe është bërë një hambar i madh i njerëzve të cilët vetë ofrohen për të qenë ushtarë të bindur të liderve politik. Dhe kjo është drama më e madhe në Shqipëri, sepse partitë politike shqiptare luftojnë dijen, nuk e duan dijen, nuk e duan mendimin si lokomotiv të rrëhesë së brenda, kërkojnë vetëm atë që bindet, ushtarin, njeriun i cili del dhe lexon deklarata, i cili shan ose sulmon kundërshtarin me telekomand, dhe unë këtë shoh me mjaft trishtim. Siç e shoh me trishtim dhe gjendjen ekonomike të vendit, se po të kishim një rritje ekonomike në vend, nuk ikin shqiptarët edhe për ditë. Shohim që lista azil kërkuese në vende si Gjermania apo Franca mbushet me bashkë qytetarët tanë. Fakt, i tillë është edhe fleshi informativ që na shoqëron tani për azilin në Belgjikë më gjërë, por zoti Gjekmarka e diçka në lidhje me presidentin në Meta dhe me gjithë zhvillimet që kanë bënë me këtë të fundit në kuadër të krizës politike, shumë aktiv presidenti i vendit, madje pak më parë ndoqëm edhe një tjetër reagim të tij, madje ka patur tone kritikuese edhe për opozitën së fundmi në kuadër të krizës. Unë kam gjykuar pozitiv qëndrimin e presidentit Republikës, madje kam shkruar aso kohë që ai duhet ndërhynte dhe ndërhyri me një dekret. Dhe mendoja që ai dekret do të jepte kohë palëve që të arsyetonin, të ishin më të qetë në vendimet e tyre. Fatkesisht nuk u morë parasysh dhe gjithë lufta që i bëhet presidentit Meta është një luftë politike, një luftë për të marrë një pushtet të fundit që ka mbetur, le të themi, jashtë duarve të kryeministit që është presidenca, dhe kjo e turpron vendin, sidomos në një moment të tillë që është mundësia për hapjen negociata me Bashkimin Evropian. Nga ana tjetër, duhet analizuar o diskursi i zotit Meta, i cili ka psuar një kurb ndryshimesh, le të themi, esenciale, herë me tone epike, herë me tone satirike. Më duket jo normale për staturën e presidentit të Republikës të jetë kaq aktiv në rrjetet sociale, në Facebook, duket se është një zbulim i vonë i presidentit dhe është një kënaqësim që na argëtohet duke shkruar kaq shpesh, por ne batutat që unë po bëj nuk e ndryshon thelbin e gjës, që lufta që i bëhet presidentit të Republikës është një luftë e pastër politike, e pandershme dhe një farë mënyrë një luftë që e turpëron të majorancë. Faleminderit zoti Gjekmarka. Faleminderit ju. Faleminderit ju. E tani do të shkëputemi për publicitet. Vijon Sport News me Enxhi Bibën, shikim të këndshëm.